Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Parashëvisi Maku ka qenë një nga këngëtarët më simpatike të viteve 80-90. Përveç zërit dhe bukurisë, ajo që binte në sy, ishte dhe veshja e këngëtares në skenë, e cila për kohën dukej shumë moderne. Duke qenë se në ato vite, lajmet ishin të kontrolluara dhe të filtruara në maksimum, pak veta mund ta dinin se çfarë ndodhte në prapaskenë. Edhe në ato vite, këngëtarët kanë pasur përplasje dhe pa kënaqësi me njëri tjetrin, por pak ose as pak dihej për këto gjëra. Si rallëherë, këngëtari Frederik Ndoci ka folur për Parashëvisi Makun, duke u shprehur se Parashëvia ishte një femër simpatike dhe shumë bukuroshe, por ajo ka qenë më e privilegjuara nga të gjithë këngëtarët. Në ato vite, nga ne që ishim pjesë e skenës, dihej që Parashëvia ishte e preferuara e drejtorit të radiotelevizionit shqiptar. Arsyen se pse drejtori e privilegjonte më shumë se të tjerët, nuk di ta them, po marr shembuj konkret. Irma Libohova ka qenë shumë e mirë, Myfaret e Laze ka qenë shumë e mirë, Parashëvisi Maku nuk ka qenë më e mirë se këto të dyja, por pavarësisht kësaj, ajo ka marrë më shumë çmime se këto dy këngëtare. Femrat kanë fituar në përgjithësi më shumë çmime, sepse ato këndonin më së shumti këngë me tematikë të komunizmit, plus që edhe kompozitorët i preferonin më shumë ato, sepse dihet elementi femëror tërheq në skenë. Por pas viteve 90, Parashëvisi Maku shkoi në Amerikë, ku bashkua me një grup muzikor, brenda të cilit u njoh dhe me bashkëshortin e tij. Ka shumë vite që këngëtari aq e dashur për publikun e ka braktisur skenën. Miq dhe të afërm pranë këngëtares thonë se kanë qenë probleme shëndetësore, ato që bënë që Parashëvia të hiqte dorë nga muzika. Gjithsesi, është e vështirë të dish diçka më konkrete për jetën e këngëtares, sepse ajo prej vitesh nuk përdor asnjë rrjet social dhe kontaktet me Shqipërinë i ka shumë të ralla. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.